Pa diskutime si vjetë do jenë të treja, besoj, po pa e qërë edhe 2-3 skuadra që do jenë aty afer, pastaj fundi kampionati do të vendosi se kush do jetë aty në krye. Ndeshjet janë të vështira, kampionati do jetë shumë i fort, i vështir, pa diskutim do e mlerësuar gjitha ndeshjet, se s'kam ndeshjet leta. Sot mund të fitosh brënda ose jashtë letësish, po mund të mbasësh po ashtu dhe në të njëtën komi një skuadr që pa diskutim që mund të quatë si nivelli më i dobet se yti. Vazhdo të mbetet pike dobet, Skënderbeu, le themi kështu, Shameti, se keni rivalizuar shumë të vitet e fundit me të. Po pike dobet, unë nuk shikoj pike dobet të Skënderbeu në momentin që ka piket. Jo, pike dobet e tash në kuptimin figurativ, që e keni më shumë në ref nga skuadrat të tjera. Tani, sa më shumë skuadra që rivalizojnë kampionat, aq më i bukur është, pa diskutim. Edhe kuksi me Skënderbeun ato i quajmë në thonjza klasiket, kanë qenë gjithmonë shumë të bugra, sepse kanë qenë gjithmonë rivalitet i madhë për titullin kampion. Shpresojmë që t'jenë gjithmonë kështu të vazhdim, se kjo është në të mirë të sportit, po pa diskutim me Partizanin kemi bërë ndeshje shumë mira dhe me ekipe të tjera, kështu që nuk është se veçojnë nga të tjerat.